Java e 2 e majt, shënoi hapjen e një sër aktivitetesh për komunitetin LGBT, të cilat do të mbyllen me paradën e datës 18 maj. Në qendrën rinore të Tiranës, ekspozita Dollapi të zbrazura i hapi dyert për të gjithë të interesuarit e fotografisë dhe të komunitetit. Një galeri me personazhe real dhe pamje gati-gati dramatike, kur dëgjon dhe shikon përmes fotografive historitë e tyre. Ekspozita është quajtur Dollape të zbrazura për arsye se shumë njerëz po dalin haptazi dhe të ndjehen të lirë për atë që janë. Do doja t'i thoja komunitetit se mënyra e vetme dhe më e bukur për të jetuar është duke përqafuar veten, duke qenë krenar dhe duke mos ndaluar përpjeket për të jetuar të lirë. Së dyti, do t'i thoja publikut që përpara se të sulmojë të panjohurën, të mendojë se jemi të gjithë të barabartë dhe askush nuk ka pse për kufizimet e veta në të kuptuar të kufizojë të tjerët në jetën e tyre. Nuk ishte vetëm artistja e cila me punën e saj përqafoi anëtarët e komunitetit, por edhe persona të thjeshtë. E pranishme në këtë event fotografik ishte aktoreja Emma Andrea, e cila shpreh interesimin e saj për problematikat e komunitetit dhe përgëzon për punën. Kur mendoj se çfarë ishte para jo më larg se 5-6 vjetësh, është hap i madh. Dashuria është personale, nuk i përket dot familjes apo shoqërisë, edhe në vazhdim e po kësaj të mos pranosh një njerëz që ka le të themi orientim tjetër, është njësoj se mos pranosh dashurinë. Është për mua në nivelin e absurdes. Angela është një përfaqësuese e njohur e komunitetit trans. Ajo guxon të flas hapur për problematikat që has në përditshmëri, duke denoncuar dhunën dhe diskriminimin edhe nga institucionet publike. Madje ajo bën edhe një apel tepër të rëndësishëm. Kryeministri apo kryetari i Bashkisë së Tiranës, zoti Erjon Veliaj, devinte të shikonte këtë ekspozitë sepse me 30 qershor vërtet janë votat. Ne duhemi të kemi ligj kur unë të dal në rrugë, të dal e sigurt. Pavarësisht të gjitha vështirësive që ky komunitet përballon, ata ende janë pozitiv dhe plot shpresë. Fotoja ime domethën ka një mbishkrim dhe një mesazh shumë të bukur, është të duash veten ashtu siç je. Aktivistët e këtij komuniteti të diskriminuar nuk dorëzohen dhe janë të gatshëm të vazhdojnë luftën e tyre për t'u pranuar. I tillë është edhe Antoni Karaxhovski, i cili pas një turi në shumë shtete të Evropës e solli punën e tij edhe në Tiranë. Kjo ekspozitë është frymëzuar nga e kaluara ime në një vend konservator si Maqedonia e Veriut. Unë isha vazhdimisht i parajykuar për shkak të orientimit tim seksual. Në një farë pike më detyroi kjo situatë të largohesha sepse jeta ime në Maqedoni nuk ishte më e sigurt. Mes kësaj ekspozite kam dashur të ndërgjegjësoj për parajykimet dhe persekutimin elektronik. Kam dëgjuar histori se si njerëz persekutohen dhe nuk mbijetojnë duke zgjedhur të vetvriten. Ekspozita po shtërimi njerëzor do të transferohet në disa shkolla në Sloveni, ku fëmijët mësojnë se çfarë është bullizmi dhe bullizmi elektronik. Avokatja e popullit, Erinda Balanca, la një pusull në shenjë mbështetjeje në ekspozitën e Antonit.